Mënuar, nga të drejtat kushtetuese të opozitës, të të mënuar, nga kontrol, nga komisionet e hetimore që kjo duhet të mënuar për shumëti me kushtetutën, për të zbuluar të gjitha vjedhme, të gjitha vjedhme të tyre me krimin, për ti që të apraqesin si ku kjo është një qeshtje në mëdis deputetën. Jo, kjo nuk është një qeshtje në mëdis deputetën. Kjo është një qeshtje midis deputetët partijës demokratike dhe dhënuesve të drejtave kushtetuese të tyre dhe popullit opozitar Edi Ramës dhe organizatës kriminale me Kalman Begojarësin e të tjerë. Ne jemi këtu për si që kemi dhënë fjalë, që ori kthejmë kushtetutën ose ne nuk tërhiqemi dhe kjo është me ne pak fitë. Rikthimi i të drejtës së opozitës, e cila është e stipuluar në kushtetut për ngritjen e detyrueshme nga parlamentit komisioneve hetimore. Rikthimi i drejtës së opozitës për të emëruar përfaqësuesit e saj në komisionet e parlamentit. Rikthimi i drejtës së opozitës për të ushtruar veprimtarinë e vetë ligjvendëse, kanë muaj të tërë që kjo ballë që ulet këtu mas nesh mbar në sirtar ligjit për minimumin jetik. Unë jam i ndjetur se ligjit për minimumin jetik shqiptarëve nuk ka deputet që sot nuk do t'a votonte. Atë nuk e lejojnë këta, këta hajdut këtu që janë mrapa, që janë bërë milionerë me vjedhë duke ju vjedhë ju, ndaj të stejojnë komisionet hetimore, ndaj të stejojnë njësë për njëshbense, ndaj të stejojnë ligjit, nuk lejojnë ligjit për rritjen e përvendosën e minimumet jetit, nuk lejojnë jetra ligjit e tjera, de facto kanë paralizuar, apo po, shumëzuar me zero, deputet të opozitës në parlament. Edhe njerë, garantoj socialistën, garantoj qytetarë pa parti, se kjo s'ka, kjo është në interesin më të mirë të gjithë shqiptarëve. Ç'të drejtë kanë këta, ti mohoj, ti emëroj opozitës kryetarin, po këtë se ka bërë diktatura në vit të fundit jetës saj, ç'të drejtë kanë këta, të përzgjedhin, ma ju pysu një më thoni pak, ku puron e drejta, për t'i emru opozitës për faqësuesin. Ku e keni pa, në që model është gjithët kjo? Përveç model e shpiro kolegës e të Edi Ramës. Pse ju bërë pas fajtorë, pse ju shtesi një njësë të ti? Kur ka ndodhë kjo, më thoni ju mua? Gjerë sa në kryë, ka ndalë, bajë, ka ndalë bego, ka ndalë qelë, njerës që prosisit prasje, që merë me trafiqe, gjerë sa në kërë ka ndarë, hajdut, që hynë barfanjak dhe bëhen për matë 2 vitë është milioner, gjerë sa në kërë ka të kadale Edi Rama, njëri i cili, u bëhen me saraj duke të karuar gjithsej, 3.800 euro, i thrisht një arzyës pak, 3.800 euro dhe 400.000 lekë. Si u nërtuun, sarajet me 57 metra të fëmerit gjaka. Thrisht një pak, si u nërtuun palatin, në sheshtje palatër e pas një faturë, i një ndërans. Apo këto ne nuk do t'i jetonë, apo këto ne do t'heshti për atyre. Jo nër kur nuk heshti me e nërtuun, ne e një këtu, sepse për këto të tyra nga kanë thëmë kushtetut të ne, dhe do imrojnë absolutisht gjerë të fundë. Nda edhe ori këthim të drejta shkushtetuose, ose parlament të nuk kanë.